Ma e kemi gjatë të punëtorë që janë pa kontratat regullë të punës. Për dire sa këtyna nuk jo regullohen kontratat, shpallin konkurse, pranojnë pa kriterë punëtorë në punë. Drejtori i zyres auditorit përgjithshëm, të e krej pagën e grusti që është tukaj punu në RTK. Fillimisht hin punan 6 muaj, pasaj hopet konkursi pikrish për ata persona. Nuk kemi as karika, as kompjuter të mjaftushëm. Jemi duke punu në detash, do më thonë, kam qenë duke punu, se tash nuk jam mardhane pune. Në kanalin e tretë, cili është improvizu në barak.